nga gjithsej 453 kontrata të lidhura në lidhje me programin IPARD 2021-2027, vetëm rreth 50 prej tyre janë ndaluar për momentin derisa të kryen kontrollet e nevojshme me qëllim të verifikimit nëse kanë lidhje ose jo me ndonjë vepër të mundshme penale, siç kjo që po dyshohet dhe po përflitet media. Nderuar deputet, ju keni qenë ministër në një qeveri e cila shquhej për skandale të përditshme. Por e mira kësaj radhe është se institucionet reagojnë. Dhe ne apelojmë të gjitha institucionet kompetente që t'i shkojnë deri në fund këtij rasti, të kryejnë hetimet, nuk bëjmë as ndërhyrje, me qëllim që rasti të zbardhet sa më shpejt. Ne jemi edhe në kontakte të rregullta edhe me miqtë tanë në Bashkimin Evropian në lidhje me këtë rast, edhe e mira e kësaj është se ato e përshëndesin veprimin dhe qasjen e shpejt të institucioneve në lidhje me këtë rast. Aktualisht qeveria e Maqedonisë së Veriut ka caktuar drejtor të ri në agjenci, është Daniela Irotova, një profesioniste e dëshmuar, kuadër profesionist që e njeh mirë edhe institucionin ku ka shkuar, por edhe Ministrinë e Bujqësisë në përgjithësi, ish sekretare shtetërore, ka qenë edhe kryesuese e komitetit për ndjekje të IPARD programit 2021-2027. Në lidhje, ju e dini se ajo është agjenci e pavarur dhe përgjigjet para qeverisë. Nuk do të zgjas më shumë, nuk do të hyj në detaje në lidhje me hetimet që po bëhen, dhe do ja lëm organeve të flasin.